Është rrëzuar qeveria Kurti nga 117 deputet sa ishë në sal, 82 kanë votuar promocionit për rrëzimin e qeveris të iniciuar nga LDK-ja. 32 deputet kanë votuar kunder dhe një abstenim. Kryeministri Albin Kurti para votimit foli edhe për ofertën e Anton Qunit për vazhdimin e koalicionit. A e falendroj atë, por tha se njerëzit e LDK-s të cilët nuk kanë marrë votat të elektoratit, nuk e lejuan arritjen e marrëveshjes për vazhdimin e koalicionit. Pra, unë dua ta falendroj ministrin Quni, luftarin Anton, që e shtriu dorën e dialogut. Dhe ato tri elemente që kanë qenë si kushte, në fakt janë çështjet e dialogut që ne të merremi vesh, por më vjen keq që kjo dorë e dialogut u pre me shpatën e gjatë për i bradashit. Dhe duhet ju them që kjo është vështirësia ime si kryetari i lëvizjes vendosje në këtë qeveri. Që vendimarrja e partnerit tim në koalicionin qeverisës, Lidhjes Demokratike të Kosovës, nuk është në Prishtinë. Është në zirë jashtë Prishtinë. është në Prapashtisë, është në Pradash. është në dy fshatra. Nuk është në këtë sallë. Nuk është këtu. Edhe 50 ditë të qeverisjes, ky ka qenë një ndër arsyet e vonesave e deri te ngatrrësat e ndryshme. Pra, unë po ja them hapur bindjen time nga ky bashkëpunim deri tanish. E kjo është që vendimarrjen në Lidhjen Demokratike të Kosovës e kanë ata që shkuan të atakojnë Grenellin. Kjo është e vërteta. Edhe unë kontaktoj me Grenellin. Mirë po, nuk mendoj që dikush duhet shkojë të shtrihet të Grenellin. E zëvën kryeministri, e ish ministri i brendshëm, edhe zotri Hyseni, Skënder Hyseni, kanë marrë shumë fuqi prej lartë nga këtë takim. Një lloj legitimiteti prej lartë kur mungon ai poshtë. Edhe kjo është reflektuar dhe në qeverisjen time. Prej nga kjo fuqi vendimorse, ajo duhet vi veç nga populli. Zguzojt vim nga faktorët e tjerë. Legitimiteti vjen prej poshtë. E kryetarja kuvendit Vjosa Osmani, e cila ka votuar kundër këtij mocioni, tha se me këtë veprim politika e la personelin shëndetësor të pashpresë dhe vetë në luftën kundër pandemisë. Ajo tha se veprimi deputetëve për rrëzimin e qeverisë po e vret shpresën e qytetarëve. Osmani tha se është kundër çdo marrëveshje me partitë e panit. Ajo tha se po ashtu se nuk ka ndryshuar asnjëherë partinë sepse nuk ka ndryshuar asnjëherë qëndrimin e saj. Por të nderuar qytetar, rënja e qeverisë nuk shënjën rënjën e qëndresës suaj ndaj të keqës. Të ke fundit, asë një rënje nuk është e përhershme dhe asë një betej nuk është e pamundur. Duke e pasur barën e rënd, të udhëheqjes së kësaj seance, ngësot nga kjo foltore, e nesër nga një dritare sa do e vogël dhe tjenit sigurt që do të gjeja dritare, do të kërkoj të kthej dritën në dritaren e madhe të Kosovës, sepse dikush edhe mund të flasë në emër të LDK-s në aspektin legal, por e kam të drejtën e plot morale të flasë në emër të elektoratit të LDK-s. Në zgjedhjet e fundit të 6 shtetorit, isha kandidate për kryeministrit vendit, dhe unë e di se cila është kontrata që e lidhëm me qytetarët. Ajo ka qenë jo koalicion me partitë e panit, e po luftimit të krimit dhe korupcionit. Unë do të votoj kundër këti mocioni, sepse duke votuar kundër mocionit, jam e bindur që votoj për të ardhmen e vendit tim. Nga se jam thellësisht e bindur se vendit në këto momente i duhet solidaritet politik e moral, i duhet një qeveri që është e zonja të përballet, jo vetëm me pandemin, por edhe të luftoj krimin dhe korupcionin, e nuk i duhet qeveri që nuk është e zonja të merret me sfidat të tila.
Do ta inkuadrojmë tani live përmes Skype-it Albert Krasniqin nga Demokracia Plus. Përshëndetje zotë Krasniqi. Mirëmbrëma. Do të flasim për zhvillimet e fundit, kemi përcjellur gjatë tërë ditës së ancën, tashmë është rrëzuar edhe qeveria Kurtit. Cil do të jenë hapat e më të tjeshëm? Po fillimisht në lejo të shprej keshorën për një gjendje të tillë, pra vjemi një krizë shëndetësore, i shtojmë vendit edhe një krizë politike. Më vjen keq po ashtu që kemi rrëzim të një qeverie cila ka ardhur me një mision të mirë, pra me disa punë të mirë të cilat i filloi dhe nuk pat mundësi që ta tregoj veten, dhe po ashtu më vjen keq që nuk pam zëra të arsyes sot në kuvend të cilët do të bënin thirrje për të gjetur dialogun dhe të kalu këtë krizë politike. Kështu që në gjithë këtë proces po shoh shumë anë të këshia se sa ato të mira të cilat deputetët i votuan pra në këtë seancë të sotme. Tani me votimin emocionit të mosbesimit ndaj qeverisë, kemi një gjendje ku qeveria mbetet në detyrë dhe ka të gjitha kompetencat, pra për shkak se nuk ka ndonjë kufizim i cili parashihet me kushtetutë në ushtrimin e detyrave të saj, nuk ka një ligj për qeverinë akoma të miratuar nga kuvendi, dhe kështu ata do të vazhdojnë punën e tyre dhe deri në zgjedhjen e një qeverie të re. Presidenti i vendit, zotri Thaçi, tani para vetes ka dy opsione. Opsioni i parë është që përmes një dekreti të shpërndaj kuvendin dhe kështu vendit të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Dhe opsioni i dytë, i cili me gjithashtu është më realist që do të thonë, do duhet që të kërkojnë nga lëvizja vetëvendosje si subjekti i cili ka dalë i pari në zgjedhje, që të propozoj dhe të nominoj kështu një kandidat të ri për kryeministër. Ky kandidat nuk mund të jetë sërish zotri Kurti, për shkak se ai më vetëm ka humbur besimin e këtij kësaj legjislature. Dhe nëse vetëvendosja brenda 15 ditëve refuzon apo dërgon një emër të ri, atëherë nënshtrohet votimit, kërkohen sërish 61 vota, ose nëse refuzon, presidenti duhet pasaj që brenda 10 ditëve të shohë se cila prej grupeve të reja parlamentare, cilat janë në kuvend, kanë më shumë gjasa për të formuar një qeveri të re. Pa, nuk përjashtohet këtu që të ketë lëvizja vetëvendosje sërish, por që është në diskrecion të presidentit që të vendosë se cilit grup parlamentar duhet japë. Praktikisht, jemi në gjendje në këtë opcionin e dytë, që është sikur se të dalim prej zgjedhjeve të reja parlamentare dhe kështu procedurat janë të njëjtë. Duke pas parasysh pandemin, faktikisht në gjendje në cilën jemi, cili është opcioni më real? Shkuarja në zgjedhje apo krijimi një qeverie tjetër? Opsioni më real, duke parë edhe mënyra se si erdhi deri te emocioni mosbesimit, pra ka një bashkëpunim ndërmjet LDK-s, AK-s dhe nismes, paktën nëse bazohemi në nënshkrimet të cilat u dorëzuan në kuvend për këtë mocion, kjo është një opsion më realist i cili do të mund të ndodhë që presidenti të shtyrë procedurën fillimisht me lëvizjen vetëvendosje dhe pastaj të kalojë tek LDK duke dhënë asaj të drejtën për të propozuar një mandatar për qeveri. Çfarë është më rëndësi që duhet thirrje tani në këtë kohë të pandemisë, është që ministrat e LDK-s dhe vetëvendosjes, të cilët janë në detyrë pra deri në zgjedhjen e qeverisë së re, ta ruajnë frymën e bashkëpunimit dhe kështu të kryejnë detyrat e tyre me përgjegjësinë më të lartë, pra në mënyrë që qytetarët mos psojnë nga ky konflikt ndërmjet këtyre dy partive politike dhe ata të mund të marrin shërbimet më të mira në rast se ka nevojë për shërbime shëndetësore dhe ato të tjera për ngadalësu përhapjen e kësaj pandemie. Zoti Krasniqi, cili do tjetë fati dialogut me Serbinë në këtë kohë, kur tani do të kemi një qeverinë detyrë, ndërsa në Serbi edhe atje faktikisht pritet të mbahen zgjedhjet në një tardhme të afërt, sa po të krijohen kushtet. A mund të vazhdoj dialogu? Është e pa kuptim që dialogu të vazhdoj një kohë kur qeveria pra nuk është akoma e rejtë, pra e formuar, për shkak se kjo qeveri tani më nuk do të duhet të kishtë autorizime që asë shkaj negociata, asë të nëshuajnë dhe një marveshje, po ashtu ju përmendë dhe situatën në Serbi, ku edhe zgjedhjet parlamentare në shtyrë atje, dhe po ashtu pandemin, ku e gjithë bota edhe bashkimi evropian janë të fokusuar në tekalimin e kësaj krize, dhe pasojat ekonomike të cilat do të përballen pastaj që ti zvoglojnë sa më shumë që të jetë e mundur. Kështu që nuk ka perspektivë dialogu në këtë fazë,
pa pasur një qeveri të re, presidenti tha që nuk mundet që të formoj politiken e jashtme, ajo është vetëm përfaqësues i politikës e jashtme e cila formohet nga qeveria, bikëqyret dhe në fund miratohet nga ana e kuvendit të Kosovës. Kështu që nuk ka sens që dialogu të vazhdoj në këtë fazë. Zoti Krasniqi, ju falenderojmë shumë për inkuadrimin në programin tonë. Faleminderit juve. Bisedua me Albert Krasniqin nga Demokracia Plus, ne do të vazhdojmë tutje. Një tentim i fundit i Anton Çunit, ministrit të mbrojtjes nga LDK-ja, për të shpëtuar koalicionin me vetëvendosjen, ishte burimi disa reagimeve brenda sallës së kuvendit dhe brenda LDK-s. Pas më shumë se 4 orëve debat, pak para se të shkojë në pauzë një orëshe, ministri i mbrojtjes nga radhët e LDK-s Anton Çuni paraqiti një ofertë për kryeministrin Kurti dhe i parashtroi atij kërkesa specifike. Që ta rishikoni vendimin, ta riktheni zotin Agim Veliun në detyrë, ta tërhiqni taksën dhe të kërkoni falje lidhës demokratike të Kosovës. Në këmbim të plotësimit të këtyre kushteve, Çuni deklaroi se do të marrë përsipër të bisedoj me kreun e partisë së tij dhe me të gjithë deputetët në mënyrë që të shpëtohet koalicioni dhe të vazhdoj funksionimi i qeverisë. Mirë po, gjatë pauzës, për media u prononcua nën kryetari i LDK-s dhe ish ministri i brendshëm Agim Veliu, i cili tha se Çuni nuk ka pasur mandat për të bërë një ofertë të tillë. Kjo u bëte më pas edhe në debatin midis Recep Selimit të vetëvendosjes dhe Anton Çunit pas kthimit në seancë. Gjatë pauzës, ne si grup parlamentar ishim duke menduar sepse neve na u drejtua, qoftë si subjekt politik, para gjithash, por qoftë edhe si grup parlamentar, që të reflektojmë. Dhe me konsideratën për këtë, ne ishim duke diskutuar kur, para se të përgjigjem ne, Zoti Çuni mori një përgjigje nga vetë Zoti Veliu në media, i cili deklaroi se Anton Çuni, po citoj thot, Anton Çuni nuk ka pasur autorizim të thot diçka të tillë. Dhe ky nuk është thot qendrim i LDK-s. Nuk ka kthim prapa. Mocioni duhet të votohet. Nuk është problem ministri i punëve të brendshme këtu. Thot ai, problemet janë më të thella. Sot është vërtetuar që me Albin Kurtin, LDK-ja nuk mund ta qeverisë vendin. Une, ashtu edhe si që theksova, do thot kur ju drejtova juve, nuk ju thash që une kam autorizime, edhe është natyrshme që të ketë edhe brenda LDK-s dhe kryesisë LDK-s qëndrimet të ndryshme lidhe me këtë temë, por unë e mora një rëzik për sipër. Do thotë, pas parasysh situatën, pas parasysh thirrjet e qytetarëve, me rëzikun që po përballemi. Unë jam në gjendje, për kundër asaj, që ka personalitetet e LDK-s, që shprehin rezerva për vazhdimin e koalicionit, unë personalisht e marë për sipër. Nëse ka nevoj edhe të gjunjëzohem para deputetve, kryetarit, kryesis dhe strukturva të lidhës demokratike të Kosovës, që të tregojnë generozitet lidhe me situatën. Të njëjtën gjë e kërkoj edhe nga ju. Unë do e bëjt pa mundurën që të vazhdoj koalicioni, po të njëjtën gjë e kërkoj edhe nga ju. Shkarkimi i ministrit të brendshëm Agim Veliu ka qenë një nga veprimet që ka shkaktuar prishjen e koalicionit të ndërmjet vetëvendosjes dhe LDK-s. Kapim shembull edhe më gjerë, se si menaxhohet. Kësaj seance për shkarkimin e qeverisë parapriu një debat i ashpër midis vetëvendosjes dhe LDK-s me akuza dhe kundër akuza për gjendjen e krijuar. Akuza të shumta për keqeverisje pati edhe nga deputetët e opozitës. Maskat mbrojtëse, dorzat dhe mbajtja e distancës 2 metra larg njëri tjetrit për shkak të koronavirusit ishin karakteristike fillimit të seancës parlamentare në të cilën po diskutohej mocioni për rrëzimin e qeverisë Kurti. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi shpalosi tekstin e mocionit, në të cilin mes tjera shtuhet se kryeministri Kurti rrezikoi marrëdhëniet me SBA duke mos e hequr taksën pa kushte. Mos veprim ky që na ka bërë subjekt të sanksioneve ekonomike amerikane. Dhe në kohën kur vendi ka më së shumti
nevoj për unitet të branshëm dhe angazhim të plot institucional për të luftuar pandemin COVID-19, Kryeministri Kurti vendosi të jap fund marrëveshjes për bashkëqeverisjen me Lidhjen Demokratike të Kosovës, kur shkarkoi një ministër pa konsultim paraprak me partnerin e koalicionit. Shefi grupit parlamentar televizie Zvetvendosje Recep Selimi tha se LDK-ja po e organizon mocionin për rrëzimin e qeveris, në një kohë shumë të vështirë për Kosovën dhe si pas ti, LDK-ja po i tradhton votuesit. Ju mund edhe ta pranoni e ta shtyni për para projektin e Thashit dhe Dvuqiqit drejt një marveshje për Kosovën që po e pret, që po në pret në sfond. Por kur, amo kur, nuk do të mund të na mposhtni. Deputeti i PDK-s Memli Krasniqi vlersoi se kabineti Kurti ka qenë më i paafti për të qeverisur. Në kohën më të ndjeshme për Kosovën, qeveria në vend se trimëkëm të marrëdhëniet e lënduara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ajo për kundrazi nxiti dhe orkestroi një frym anti-amerikane. Shefi grupit parlamentar të AAK-s Daut Haradinaj tha se kryeministri Kurti e ka vetë rrëzuar këtë qeveri. Shkarkimi i shtyllës kryesore, ministrit Veleu, mendoj që na japin me kuptu që këtu kemi një vetë rrëzim të planifikum. Ndërsa shefi grupit parlamentar të Nisme Socialdemokrate Haxhi Shala vlersoi se kjo qeveri do të mbahet mend si më e shkurtra. Besoj që virusi shpresa nga sot më nuk do të jetë këtu, sepse do ta merr ato të cilën e ka merituar. Kryeministri Albin Kurti tha se kjo qeveri nuk i kishte as 100 ditë kohë për ta dëshmuar veten. Përmendi të arriturat në 50 ditë qeverisje. Ndërto përmendi shkarkime bordesh të ndërmarrjeve publike, shkarkimin e koordinatorëve nacional, si dhe vendimet e fundit sa i përket masave mbrojtëse kundër koronavirusit. Qysh në fillim i përgjysmuan pagat e kryeministrit, zëvendës kryeministrave, ministrave, zëvendës ministrave dhe stafit tyre, por jo edhe pagat në sistemin e drejtësisë dhe në gjykatën kushtetuese. Kryeministri Kurti tha se nuk i dhimbset kjo qeveri, por i dhimbset qytetarët që po mbesin në këtë kohë pandemie pa ekzekutiv. Po e lën popullin pa një qeveri reformatore që padyshim se lufton korrupsionin. Kryeministri Kurti përmendi edhe kundërshtimin e tij për shkëmbimin e territorit. Për bindjen time të fuqishme, motori i këtij nxitimi për të shkarkuar qeverinë nuk ka të bëjë fare as me ministrin, nuk ka të bëjë as me tërheqjen e trupave nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ka të bëjë asgjë më pak se sa me një marrëveshje të gatshme për shkëmbim territorial midis Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri Kurti përmendi edhe disa detaje në takim që kishte zhvilluar së fundmi me presidentin Hashim Thaçi. A din çka më përsëritja i mu tri herë? Heqë kryeministër Toksën, shkojmë bashkë në Washington, e bojmë marrëveshjen e hjekim qafe Serbinë për gjithmonë. Tha, këta kryeministrat e tjerë janë kryeministrat të emruar, unë e ti jemi të zgjedhën për poplit. Kryeministri Albin Kurti tha se qeveria nuk rëzohet me shkarkimin e një ministri, vetëm nëse veprimi i ministrit Veliu ishte i planifikuar për prishje të koalicionit. Për gjendjet jarë zakonshme, me dalë mja mojtë zhogun presidentit, në mesno, kjo është e pashembult dhe e pafalshme. Kryeministri Kurti tha se tarifa 100% është trysni për heqjen e reciprocitetit. Pra, i gjithë trysnia që bëhet mbi mua, mbi kabinetin qeverisës, mbi popullin e Kosovës, mbi shtetin tonë, nuk është të heqjet tarifa 100%, është të heqjet reciprocitetit. Gjithashtu, Kryeministri Kurti tha se dikush po kërkon edhe gjakderdhi. U provua në shtëpinë e bardhë me shampanjë shkëmbimi territorial. Nuk u bë. Nuk u bë, se pas qeverinë zbët. E tash, a din çka pjo duhet? Para shamponjës pjo nevojitet gjaku. Reagoj shefi grupit parlamentar të LDK-s. Në betejën tuaj për protagonizëm me presidentin, keni humbur arsyen. Mjaft mo. Ball, nalu. Nuk mund të veprosh kryen veti. Mundesh, po shkarkohesh, po citoj fjalë tua. Nuk është Kosova tokë e braktisur, pa zot, ku ju mund të ushenë ambicjet tuaja të smura për rol historik. Unë nuk e kuptoj pse keni nevojë të fyni ambicjet smura. Me qenë se në Këshillë të Sigurisë të Republikës së Kosovës dështoi puçi me dalë mesnatë, me deklaru ndryshje pe kryeministrit e me vazhdu shpresën e puçit, kjo është e pafalshme, prandaj edhe ka ndodhur ajo që ka ndodhur. Unë e di që ti e njeh kushtetutën dhe unë e di që ti e din që vetëm ky parlament mund të shpallë gjendje të jashtëzakonshme. Replikoi edhe shefi grupit parlamentar të AAK-s Daut Haradinaj. Ky është tweeti i fundit
i Zotit Kurti, i cili thot që unë bisedova me kancelarën gjermane. Dhe këtu shprehimisht e deklaron heqen e taksës tarifes me Serbin. Ndërkohë, kryetare së kuvendit Vjosa Osmani i doli të lashe me njerin nga deputetet e partisë së saj, i cili po e kërkon të fjalin. Nuk i nevoj me përtit, sepse unë e respektoj regulorën deputet. Nuk keni nevoj as kush me më tregu që ka me boa, u morën vesh? Dërsa, deputetja e vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila thasë se po shkarkohet qeveria e cila ishte në kryet e detyres për të përballur me pandeminë. Sot mundemi krejt më mblu, veç zoni me në ndëgju, hishmës me në pa ftyra, po sot jemi lakuriç. Lakuriç në ato qka sot njerës që balavachohen me krizen matë madhe me pandemi botrore, na sot mledhemi se kemi mirëzu qeverinë. Pas një pauze 10 minutëshe, vazhdoj debati, me që rast Ministri Integrimeve Evropiane, Blerim Reka, sqaroj edhe njëherë deklaratën që kishte dhënë për ulse në OKB. Në insistimin, cili do të mund të ishte kompromisi, them, po e citoj dhe ju lutëm, citom një si e kanë thonë, ndoshta, mund t'i lejojmë, si kompromis të fundit, daljen në detin Adriatik përmes autostradës së Kosovës Serbisë, por çdoherë po e them, kur e themi ti lejojmë, jemi ne ata që vendosim a lejojmë a jo. Autostrada, Durrës-Morin, Prishtinë-Merdar, ju obligoni që ti ndërtoni qasje Serbisë në detin Adriatik me ndërtimin e 28 km e Prishtinë-Merdare, zoti Lekaj. Korridorin nuk ja solla unë, e gjeta te ju, zoti Lekaj. Është për tu çuditur se si mund të manipulohet me projekte që janë pan-evropiane. Dërsa kryetari nisme socialdemokrate Fatmir Limaj kritikoj qeverin Kurti duke thënë se kryeministri provokoj rëzimin e qeveris. Nuk ka qeverin bot të tha, nuk ka vend bot që rëzë qeverin në situatat tila. Sakt. Vesh nuk ka asni vend bot që qeveria rëzë vetë në situatat tila. Nëse mendoni që une kam për ambiste mija politike, atëhere po hoqa dorën nga reciprociteti, po e ktheva ish ministrin, kjo seancë mbetet pa objekt, po unë se bëj këto. Kryeministër, ju dhe njerëz të juaj u patët nisën pra pashtic për me sulmu shpinë e kryeministrit Mustafa. I patët vendosë dhe shufrat e hekrit në rrugë për mjash për thygomat e ti. Suareke keni sulmu me gur, madje dhe me gur shumë të mdhaj, kolonin e kryeministrit duke rreziku madje dhe jetën e ti. Krejt këto, ja u ka falë dhe kërë. Jo, ka fali sa Mustafa. A jam i zhgënyn, thellësisht i zhgënyn. Reagoj ministri i punëve të jashtme Glau Konjufca. Ku ishte lidhja demokratike e Kosovës, kur u shkarkua e ndjera zonja Nekibe Kelmendi, prej Hashim Thaçit? Ani beka kur fol kundër diktaturës. Shuj bek rreshat ja vllajle, po mos na lall. Zonja Nekibe Kelmendi në atë kohë nën kryetare LDK-s nuk është shkarku kur nga zoti Thaçi. Gjatë fjalimeve, deputetet disa herë zunë në gojë emrin e kryeparlamentares Vjosa Osmani, gjë që ngjalli reagimin e saj. Vjosa Osmani, mund në lëshu në qafë edhe ajo, a dim pse, sepse na kena bo kryeparlamentare, LDK-ja ka bo. Ju kisha lut, mos përnimo në amër tem. Po ju kisha lut që përdonit njëtë në argumente dhe kur po diskutoni për qëndrimet e Vjosa Osmanit brenda kryesisë të lidhës demokratike të Kosovës. Zoti ministër, dhe çdo kusht tjetër që flet për qëndrimet e Vjosa Osmanit, flet Vjosa Osmanit. Gjatë debatit pati edhe thirrje direkte që mos të votohet mocioni për shkarkimin e qeverisë. Mos e shtoni brengët tjera qytetarëve që po ballafaqohen me presionin e betejës me armikun e padukshëm të koronavirusit. Para seancës për mocionin e votbesimit të qeverisë, qytetarët protestuan nga balkonet e tyre kundër rrëzimit të qeverisë në kohë pandemie. Para ditën e së mërkurës, Prishtina ishte e qetë. Në sheshet kryesore të kryeqytetit, mbi zotron të heshtje. Të vetmit që shiheshin teksa endëshin këtyre sheshave, ishin policët, gazetarët, plumbat dhe një grumbull i qenve endacak. Mirë po, kjo heshtje u thyë në ora 11.
Qytetarët e Kosovës kanë vazhduar protestat në balkone, kësaj radhe kundur mocionit për zimin e qeverisë, dhe kësaj radhe janë duke bërë pikrisht në kohën kër është paralajmëruar seansa plenare për shqyrtimin e këtij mocioni. Duke rahur tenxheret dhe mjetet të ndryshme shtëpiake, qytetarët e Kosovës kanë vazhduar të protestojnë për të shprehur pakënaqësinë e tyre me klasën politike në vend. Kësaj radhe, protesta me moton "Nuk jemi dele" kishte për qëllim të shprehë pakënaqësinë për mocionin e ngritur për rrëzimin e qeverisë në këtë kohë krize shëndetësore. Protesta u organizua nga grupi aktivistëve Replik, të cilët kësaj radhe kërkuan që klasa politike të veproj bashk kundër pandemis COVID-19. Në njoftimin për këtë protest, Replik ka deklaruar se ne, qytetarët e Kosovës, nuk jemi dele që të luajnë me shëndetin ton dhe interesin publik. Edhe 8 raste të reja me koronavirus në Kosovë, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik bëri të ditur se rastet e konfirmuara pozitive kanë raste kontakti, prej të cilave 4 raste në Domanek të Malishevës, 3 raste në Prishtinë dhe 1 rast në studime të ulët të vushtrisë. Në ndërkohë, Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia ka njoftuar se kemi rezultatin e parë negativ të njërit nga pacientët me COVID-19 pozitiv. Nevojitet edhe testi kontrollues me shpresë që do të kemi pacientin e parë të shëruar me COVID-19 në Kosovë, ka thënë Ministri Vitia. Në Kosovë janë gjësej të 71 raste me koronavirus, ndërsa deri më tani u shënuan një i vdekur. Instituti i Kombëtar i Shëndetësisë Publike i ka kërkuar edhe njëherë qytetarëve të Kosovës që t'i përmbahen rekomandimeve të Institutit dhe Ministrisë së Shëndetësisë duke qëndruar në shtëpi, sidomos gjatë këtyre dy javëve të ardhshme. Presidenti Hashim Thaçi vizitoi shërbimin spitalor Klinik Universitar të Kosovës, me që rast u takua me drejtorin e SSKUK-s Basri Sejdiu dhe atë të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik Nasser Ramadani dhe stafin mjekësor të klinikës infektive. Nga këtu, presidenti edhe njëherë ju bëri thirrje qytetarëve që të respektojnë rekomandimet e institutit për mbrojtje nga koronavirusi. Presidenti i vendit, Hashim Thaçi, i quajti heronjën dhe shembullin më të mirë në rajon personelin mjekësor të Kosovës. Nga QKUK, Thaçi u bëri thirrje qytetarëve që të qëndrojnë në shtëpi gjatë këtyre ditëve dhe të zbatojnë rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Kam besim të plotë për këtë u binda edhe sot në stafin mjekësor dhe kapacitetet e tyre dhe personalizmi të tyre që është model për rajonin e rrëth e kësoj, por edhe ma gjërë për shka ju vëroj dhe për gëzoj. Ndërsa, po ashtu nga kjo hapsirë, dëshiroj të dërgoj edhe sot mesajin qytetarve, pra qytetarë të ndëruar, juftoj që të tërgoni kujdes maksimal, solidaritet të ndërsjel për qëtësi dhe përmbajtje. Jam i bindur se së bashku do të tejkalojmë edhe këtë vështërsi, edhe këtë të keqe. Dëgjoni dhe respektoni rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Mënyra më e mirë, më e saktë dhe e qartë për të preventuar dhe luftuar COVID-19 është rrini në shtëpi. Drejtori i shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës, Basri Sejdiu, vuri në pa furnizimin e mirë të mantelbardhëve me pajisje mbrojtëse, ndërsa theksoi se kanë siguruar shtretër të mjaftueshëm për pacientët potencial të prekur nga koronavirusi. Në SSKU po jemi bërë organizime edhe më herët, që tani po na u gjenden, që ne të ofrojmë shërbime sa më lehtë dhe në mënyrë sa më të relaksuese, sepse janë kriju mjaft shtretën të mjekimit intenziv, hapsirat të cilat kanë qenë në ndërtim i kemi me përfundim që të gjinden për këto ditë dhe kemi liru mjaft klinika me shtretën, që të kemi sa më shumë shtretën të lirë eventualisht për pacient potencial. Kemi shfryzuar të më 2 dhe të më 3. Kemi shfryzuar nga furnizimi 9 mujor
që ta kemi tani në këto det, gjithashtu edhe me vlerë emergjente dhe kemi prioritizuar klinikat, gjithashtu edhe spitalet që materialet të shëzot mirë, sa më racionale për mbrojtet e stafit dhe fatëbarsisht është në gjendje të mirë dhe punizimin ndodhë vazhdimisht. Kurse drejtori Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik Naser Ramadani apeloi tek qytetarët të qëndrojnë në shtëpi dhe të mbajnë higjienën personale. E njoftuam për situatën epidemiologjike në Kosovë, në rastet të cilat po diagnostikohen dhe rastet të cilat po testohen, dhe njëkohësisht e njoftuam edhe për ekipet të cilat janë në teren në tërë territorin e Republikës Kosovës nga Instituti Kombëtar, të cilët po bëjnë gjurmimin aktiv të të gjitha rasteve në vatrat e zbuluara të COVID pozitiv. Dhe ata janë të evidentuar tashmë, kontaktet janë të njohura dhe janë nën kontrol të plot, duke zbatuar rekomandimet e Institutit dhe Ministrisë Shëndetësisë, ne besojmë se do t'ja dalim, duke na ndëgjuar qytetarët, duke qëndruar në shtëpi, duke mbajtur higjienën personale dhe duke e përmbajtur panikun i cili në këto momente nuk ka nevojë të jetë. Qeveria e Kosovës për parandalimin e përhapjes së kësaj pandemie ka ndërmarrë një sër masash, ndërsa nga dje ka nisur edhe kufizimi i lëvizjes së qytetarëve dhe të veturave në orare të caktuara. Bashkimi Evropian ndihmon financiarisht shtetet e Ballkanit perëndimor në luftën kundër pandemisë COVID-19. Komisionari për zgjerim Oliver Varelli bëri të ditur se u ka shkruar të gjithë kryeministrave të Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe atit të Kosovës. Ai njoftoi se do të japin më njëherë 38 milion euro për sektorët e shëndetësisë, ndërsa paralajmëroi realokim të 373 milion eurove të tjera për rimkëmbjen sociale dhe ekonomike të rajonit. Në Maqedoninë e Veriut shënohet viktime e tretë nga koronavirusi, janë edhe 29 raste të reja me këtë virus. Numri i përgjithshëm i të infektuarve arrin në 177. Virusi korona morë edhe viktimën e tretë në vend. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe njoftoi se ka ndëruar jetë pacientja 66 vjeçare nga Dipra, e cila ka një kohë të gjatë që ishte vendosur në aparatet e frymarrjes. Sipas dokumentacionit medicinal, viktima kishte vuajtur edhe nga presioni i lartë i gjakut. Sot kemi edhe një viktim të infektuar me koronavirus. Ajo është pacientja e cila një kohë të gjatë ka qëndruar në aparat të frymarrjes. E ndjera është nga Dipra, e cila edhe përkundër të gjitha tentimeve të mjekëve, infermierëve dhe terapisë intensive, për fat të keq para disa orëve e humbën pacienten. Ndërkohë që sot janë shënuar edhe 29 raste të reja me virusin korona në vend. Sipas qyteteve, rastet e reja janë shënuar në Shkup 20, Kumanov 3, Dibër 1, ndërsa nga sot të infektuar ka dhe në Veles 3 dhe në Prilep 2. Nga testet e bëra, Filipçe njoftoi se 5 persona janë infektuar si pasoj e infektimeve nga drejtoresha e klinikës së Lëkurës, Nina Caca Biljanovska. Nga 29 rastet e reja, 5 persona të infektuar janë nga klinika e Lëkurës, të cilët pas 16 ditëve të kaluara në izolim, pa asnjë lloj simptoma nga kontrollat e bëra, duke marrë parasysh se kanë kaluar periudhën e inkubacionit, ata kanë rezultuar pozitiv. Ata janë kolegë dhe janë në gjendje të mirë shëndetësore. Ata do të vazhdojnë të jenë në izolim. Numri i përgjithshëm i të prekurve me virusin korona në vendin tonë shkon në 177. Ndërkohë, ministri Venko Filipçe njoftoi se nga sot filloi edhe dhënia terapisë së kombinuar nga dy preparate që në shumë vende u vlerësua si ilaç i përkohshëm me këtij gripi. Ministri apeloi deri të gjithë qytetarët që të mos mjekohen vetë, por të ndjekin udhëzimet e autoriteteve shëndetësore. Sot në moshën 85 vjeçare ka ndëruar jetë aktoria mirënjohur Lejze Çena. Ajo po qëndron të shtrirë në mjekim intensiv tash 3 javë deri kur sot në mëngjes u dha lajmi për vdekjen e saj. Humbjen e aktores e përjetuan në rënd, familjarët dhe kolegët që e njohën për sa afërmi. Aktore duhet me qenë e gjatë, e bukur, Allah Sofia Loren diçka. Në mëngjesin e 25 marsit, arti kosovare humbi ikonën e tij të aktrimit, Lejze Çenën, e cila vdiq në moshën 85 vjeçare. Aktoria e njohur vdiq pas 3 javëve të mjekimit intensiv në qendrën klinike universitare të Kosovës, e lajmi për vdekjen e saj pikëlloi gjithë familjen Çena, miqtë e kolegët të shumt që kishin fatin të punonin me një aktore si ajo dhe gjithë audiencën shqiptare.
Aktorja Iqbal Eqena, që Lezën e kishte kunat dhe kolege, e ka të vështirë të flasë për ikjen e saj. Thotë se Lezja iku në kohë të vështirë, njëjtë sikur se disa artistë mëdhenj botror në kohë pandemie. Por thekson se ardashësit e nderuan sa ishte në jetë, e kjo mund të jetë ngushëllimi që ka marrë me vete Lezë Eqena. S'mundesh me besu që një njeri i tillë duhet shkoj. Shpresoj që të ndjehet rahat atje ku është, edhe ti bashkohet dashurisë së jetës saj, kur e kanë pyet apo të mërmalli për gjevatin. Po t'jo se sa arë që e thrasa ndjen, dhe në të tashtë ka thirë gjevat, i ka shku gjevatit, i ka shku krah, shumë aktorve. E lumja ajo për atë pozitivitetin që ka shpërnda gjdo kundë dhe që ka lanë kujtime, të mira si njeri, po edhe si aktore, si kolege. Lezë Eqena mbetet personalitet që do të mbahet në mend për kohë të gjatë, jo vetëm për shkak të veprimtarisë së saj profesionale, por edhe për shkak të frymëzimit të rinjve përmes punës dhe jetës së saj. Aktori Armond Morina kujton bashkëpunimin me Lezë Eqenën. Ndihem shumë i përmbushur që kom kalu aq shumë kohë afër një doajene aq të madhe të skenës shqiptare, të papërsëritshme nëse. Ka tregu që nuk janë çmimet që bojnë aktorin aq të madh, por është karriera, njerëzia, komunikimi me popullin e vet. Edhe aktori Arbnesha Grabovci Nigja kujton Lezë Eqenën, thotë se kishte frymëzim dhe këshilltare për çdo punë që bënte. Ajo ka qenë inspirim për vetë jetën time artistike, që më ka shty të merë me aktrim, edhe për shumë gjërat e tjera në jetë. Lirish mund të them se çdo aktor i komunitetit ton ka diçka të saj që kalon, na kalon prapa, na kalon pikë së pari një dashni e cila është e pashtirën. Rolin e parë si erdha, dashnorën e gjevatit, qashtu edhe meta. Kunata e Lezë Eqenës, aktorja Iqbal Eqena, thot se nuk do të mund t'ja plotësojnë amanetin që ta varrosin në Prizren. Por e përmend një peng që Lezës i kishtë mbetur pa realizuar, biografia e Muharrem Qenës. Amanetin e di që ka pas dëshirë të madhe me u varros në Prizren. Po, për momentin nuk e besoj që i plotësot ajo dëshirë. Më dhimëset se kemi qenë të e punu monografin e Muharremit dhe ati keq, edhe Lezëja dhe Arzana kam pas me u taku ditën që ndrojit. Arzana, s'kanë mujtë me u taku, kështu që edhe Lezëja kam betë pa e thanë atë ndoshta pengun që ka pas me thanë për Muharremi. Aktori Naser Afuna, që ka bashkëpunuar në ngushtë me Lezën viteve të fundit, përmes një postimi në Facebook, ka ndarë momente nga bisedat që kishte realizuar me të, duke e cilësuar si shpirtin më të madhë që e kishte takuar, ndër të tjera i thotë. Vdiq sot njeriu që s'ka pas si ajo, e me dëshpërimin më të madhe me knatësin po ashtu të madhe që e njoha, i thëm ngushëllime familjes dhe komunitetit artistik. Prezidenti tha që ka shprehur ngushëllime përmes një postimi në Facebook, duke thënë, Lezë Eqena na ka bërë të qeshemi, të qajm, të duam teatrin e televizionin, të duam artin e jetën me dekada të tëra. Lezëja do t'i mungoj skenës televizionit tërë Kosovës, ngushëllimet më të thella familjes dhe kolegëve të saj. Në nderim të artistës së madhe në ditën e vdekjes së saj, Kuvendi i Republikës së Kosovës, seancën e 25 marsit, e filloi me një minutë heshtje. I përjetshëm qoftë kujtimi për të. Ngushëllime për Lezë Eqenën ka shprehur kryetaria e Kuvendit, Vjosa Osmani, duke thënë se ikja e saj në skenën teatrore kosovare do të lënë një vend bosh për herë. Edhe ministrja e Kulturës, Vlora Dumoshi, tha se ajo do të jetë një shembull dhe referencë në historinë e artit të aktrimit shqiptar, por edhe më larg. Ministrja e Kulturës, Vlora Dumoshi, ka njoftuar se para teatrit kombëtar në qendër të Prishtinës ka vendosur një fotografi të Lezë Eqenës si një mënyrë ngushëllimi. Para kësaj fotografie, të gjithë do të mund të ndezin qirinj, apo të vendosin tufa lulësh në nderim të Lezë Eqenës, gjithmonë duke i respektuar masat për mbrojtje nga pandemia COVID-19.
Për shkak të masave të ndërmarra për të parandaluar për hapjen e virusit COVID-19, ishte e pamundur të organizojë ndonjë aktivitet në ndërim të Lezeqenës. Ministria Kulturës vendosi fotografinë e Lezeqenës në hyrje të teatrit kombëtar. Në këtë rast u vënë buxheta me lule. Ministria Vlora Dumoshi premtoi që sapo të kalojë kjo situatë me virusin COVID-19, do të organizojnë aktivitete për të ndëruar veprën e Lezeqenës. Sot në mëngjes e morëm një lajm mjaft të hidhur, ku sot vdiq e madhja Lezeqena, e cila për ne është një humbje e madhe, por gjithmonë do të mbetet një ikon, një grua e fortë, një vajzë e cila i thej të gjitha tabut dhe u ngjit në skenën, në teatr, në film, por edhe në pjesën e komikës, pra të humorit. Është dhimbje madhe dhe me këtë rast të gjithë komunitetin kulturor e ngushëlloi kolekte saj, por edhe gjithë qytetarët e Kosovës. Dhe mora një iniciativë që ta kemi fotografinë e saj këtu në teatr. Vorimi do të bëhet nesër në orën 5 tek Vorezat në Dragodan. Korteshi, familja kërkon që korteshi saj të vije vetëm vetura deri tek teatri dhe pastaj prej teatrit të vazhdohet në Varezat e Prishtinës në orën 5. Gjithsesi që pasi që të kalon koronavirusi, ne do të organizohem dhe do të bëjmë ndonjë mbledhje komemorative ose diçka tjetër. Këtë përfundojmë edhe këtë edicion të lajmeve, informacionet më të reja i gjeni edhe në portalin tonë rtv21.tv. Natën e mirë.